Lidhur me idenë e krimit kësaj task force, ka qenë si shtytje e faktorit ndërkombëtar, që edhe Kosova nuk mbetet, o nuk mund mbetet i mund nga ndonjë ndikim të një faktorit të dytë, do më që faktori serbose rus, për mes agenturave të tyre, për mes personit që ata vese e kanë në Kosovë, për mes shërbimeve serbe. Mendoj që krimi kësaj task force në vete, në shqyëm të parë, në plan të parë, delë shumë e mirë. Nëse nëse analizojmë në aspektin më analitik, do më kja task force do të krijojë një dualizim mes agencionet të cilët më vëshë e në kryuar. Shemë në kodit e kësoj task force, është përmend dhe potensu që do tjetë AKI-ja, do tjetë QSK-ja, do tjetë edhe policia. Në qofë se ne kemi kryu një task force të tilë, pse kemi këto agencione? Sepse në ligjën përfushve primën në AKI-s, në njëni 2.2.1, njëni të rethat, meret ekskluzivisht me shpionaz i cëdi bëhet sigurisë dhe integritetit teritorial të Republikës Kosovës. O shfushve primtaria e AKI-së. Nëse kjo i zhveshet agencionit edhe i për një task force, kjo për mu pëmlen në më dyshe se kjo task force a është bërë në dëm të agencionit, apo qëfar motive që ndrëmë basë kësoj task force nëse shkëm në aspetin analitik. Sepse qështja më kruciale është kujt i përgjigjet kjo task force. Sepse në shofë se drejtoria kërgjisi përgjigjet kryministrit dhe presidentit, task force a kuj do t'i përgjigjet? Nëse është mendu si kje task force në të armën të shëndrës i agencion i kundrë zbulimit, jam shumë dakot e jam përkrasja asoj ideje. Po në këtë formë, në këtë natyrë, unë mendoj që më shumë do t'i bëjt dëmë arkitekturës e sigurisë Kosovës dhe do t'i kryo dualizëm mes agencioneve, sepse më sarojmë edhe një element kësë esencial është inkuadrimi i fysikës në këtë task force, len në aspektin planin parë, len për të dëshyruar, sepse fysikës endë se ka përmbyllë procesin e soj juridik në raport me NATO, asë në raport me kushtetutën, dhe kja mund të pengoj fysikën dhe të armën që t'i kryot pengesë, inkuadrimin këtë task force, që ka do të bëhet matutje.